për ta pastruar mëlçin, për ta detoksifikuar atë, leti drejtohemi kopështi të gjelbër të natyrës. Ato kanë fuqi me të vërtet të çuditshme pastruese, ku parimi bazë i tyre do t'jetë mbrojtja, rrjedhje e lirshme e bilës dhe lirimi i këtyre kanaleve të bllokuara të saj, pra një drenim i mirë i mëlçisë. Po cilat janë 10 më të mirat? Atëhere, le të përmendim gjembin e gomarit, si lubu marianu, le të përmendim angjinaren, atë radhiqen, le të përmendim mendërën ermir, e cila është një antioksidativ dhe anti-inflamator. Le të përmendim boronicën, e cila është përmirësuese e qarkullimit të gjakut dhe një mbrojtje me antioksidant të fuqishëm të saj. Përmendim shafranin e Indis, të bashkëshoqëruar me piperin e zi, pasi kurkumina është një anti-inflamator i fuqishëm. Barin e bletës, Melissa officinalis, për anktin dhe stresin oksidativ, si thua kjo shuan atë flakën e stresit që vazhdon t'i përvëlloj ato qelizat e shëndoshat të mëlçisë. Dhe mëtej kemi lule basanin. Pra, janë disa bimë të cilat na kryen me të vërtet atë mision të madh mbrojtës në organizëm. Mbrojtjen e saj, drenimin e mirë dhe lirimin e rrugëve biliare të bllokuara.